A venir, sí, el colegio de mí. E konfirmojmë kundërshtimin tonë për atë që është zhvilluar dhe pritet të zhvillohet në seancën e sotme. Por për atë që ka pomë dhe dëgjuam, nuk më vjen keq që shumë kusht duket se do t'i shuaj orekset e veta për pak pushtet, pavarësisht me çfarë çmimi. Po ashtu nuk më vjen keq edhe nëse qeveria ardhshme do ta zbus papunësin duke i emëruar ministra, zëvendësministra e të tjerë në kabinetin e vetë. Dhe uroj që këtë mos jenë punësimet e fundit në radhën e premtimeve të tyre. Por, ndonë se nuk më vjen keq për këtë, më vjen keq shumë për qytetarët e të ardhmën e Kosovës, më vjen keq për fëmijët e këtij vendi se në çfarë shteti rrezikojnë të rriten. Kolegët e mi, me të drejtë kërkuan që sot të debatojmë programin qeverisës dhe normalisht që ne do të kishëm kërku programin qeverisës si kur ju ta kishet këtë program qeverisës dhe kjo rezultant që ju nuk keni program qeverisës, prandaj ne po i kursojmë që t'ja kërkojmë diçka që ka vërtet nuk e keni. Po ashtu dëgjuam fjalën që u quajtë edhe rezume e kandidatit apo të nominuar për kryeministër. Ai kërkoi besimin edhe të qytetarëve edhe të deputetëve kur nikosisht besoni që as vetes nuk i beson të pa atë çfarë fliste. Rezumeja e ti, pra të nominurit, ndryshon të shumë për asaj që fa ai ka folur gjatë fushatës elektorale. Nuk po thëmë gjithë re, po thëmë diçka që ka u përsërit këtu, por le të përsëritet. Ndryshoj komplet prej fjalëve të ti, prej thirrjeve të ti, gjatë fushatës elektorale, si kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Por nuk e di që në fjalën e ndryshuar, apo të ridizajnuar, me skenar gjithësi nga radhët të PDK-s, a i pas ka harruar edhe vetë ato qëndrime shumë pompoze kur thështë e kur me PDK-n. Edhe normalisht vije rjedhë shumë pyetja për kolegët deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës që a kanë harruar këta shtetin e kapur, a kanë harruar këta shtetin kriminal të thaqit, kështu qunin, a kanë harruar këta sistemin e shikut, a kanë harruar këta keqeverisjen, apo tash dun që ta amnistojnë gjithë këtë krim të cilin vetë të kanë denoncuar. Por një gjë që vrejton dhe që posh, fjala e ISIS sot, si rezume, ishte shumë ngjajshme me programin qeverisës të Partisë Demokratike të Kosovës. Sa që për një moment mendova se mos ISA po e lexon fjalimin e thaqit në fushatë. Dhe prita që branda fjalimit thaqit ISA ta lexoj dhe vetë na thot edhe atë pjesën ku thaqi e shante LDK-n dhe e quante ISA-n Putin. Normalisht nga kjo që çfarë bëri ISA sot nuk i bëj përgjegjës gjithë elektoratin e LDK-s në asnjë mënyrë dhe po ashtu ne nuk ndihemi të tradhtuar nga ISA për shkak se ashtu ne nuk i këshim rëndur i besim dhe nuk i kemi besuar. Nëse dikush është i trahtuar, janë pikresht votusit të cilët e kanë votuar një program të cilin tash ata nuk i kanë dëgjuar sot në këtë foltore në pjesën e rezumes se kandidatet për kryeministër. Por ajo kur besoj që i kujtohet dhe është e freskët në mesin e shumë të tjerave, ajo kur ISA i mallkon të qytetarët pse nuk e votonin atë për kryetar Prishtinë, ky mallkim duhet se mund rrezikon që mund t'i rikthehet ati i cili kishte mallkuar dikur. Pra, nuk i marrën zoti qytetarët, por ata që i mallkojnë qytetarët. Një gjë sot duhet t'ia shmoj ISIS, për shkak se vetëm një gjë që duhet t'ia shmoj ISIS sot është turpi që ai ka manifestuar gjatë gjithë kohës, sepse ka ndajtur në karrikën e tij me kokën ulur dhe me fytyrën e tij pa muskuj. Fatmiri e tha edhe quajti këtë koalicion si koalicion i zorit dhe vetë vetiu më kujtua një thënie apo proverb popullor që zori i bën bashk ujkun edhe dhin. Pra një fjalë urë popullore thotë se zori, por prej zorit bën bashk ujku edhe dhia. Nga këtë që po shohim sot, kur shohim bashk kryetarin e parlamentit dhe të mandatuarin për kryeministër, dihet qartë se kush është ujku e kush është dhia. E kur i shohim këta njerëz në majtë e pushtetit, vërtet
një shumicë e caktuar parlamentare e ka vënë mojën. Faleminderit.